Debati më i nxehtë për hyrjen e qeverisë të alternativës kanë qenë rastet e montuara, ku partia e Gashit ka kërkuar hetim ndërkombëtar për rastin Monstra, Almir Aliu, Alfa e të tjerë, kështu tha antari kryesi qendrore të alternativës Admirim Haliti në emisionin debativ në TV Shenja. Haliti mandej u zotua se nuk tërhiqet nga kërkesa për hetim ndërkombëtar për rastet e lartë përmendura. Dhe ne kemi insistuar që të jetë një nga zotimet, edhe ne nuk tërhiqemi nga kjo, kurse sa i përket disa prononcimeve të disa institucioneve të sistemit të gjyqësisë në Maqedoni, ne nuk pajtohemi me atë, nuk pajtohemi se me këtë zotim ne përzihemi në sistemin e gjyqësisë si pushtet i ndarë nga qeveria. Ne e dim se qeveria e ka për detyrë të krijoj klimën, të krijoj atmosferën ku gjyqësia do të mundet të punojë e pavarur. Edhe konform asaj, për këto raste specifike, vetëm se ka indikacione të qarta që njerëz të pafajshëm qëndrojnë, potencialisht të pafajshëm qëndrojnë në përburgje dhe nuk është se nuk ka precedente të ngjashme edhe në shtete të tjera. Haliti Mëtes sqaroi se vendit nuk i duhet krizë politike, gjë të cilën e kërkonin edhe ndërkombëtarët. Prej atij momenti ne në mënyrë intensive, edhe në kryesinë e ngushtë, edhe në kryesinë më të gjerë, kemi pas debate se në këtë krizë politike, shtoja këtu edhe krizën ekonomike dhe krizë energjetike, cili duhet tjetë pozicioni i alternativës. Edhe normalisht kemi pas mendimet të ndara, një ndër ta që mënyrë si përfaqësore fillimisht i ka analizua argumentet, kam qenë edhe unë edhe kam qenë me qëndrimin se a priori nuk duhet të hymë në këtë qeveri, sepse jemi kundër mënyrës si punon kjo qeveri. Me gjithat, në diskutime e sipër, dhe më thonë, me gjithë antarëve të kryesisë qendrore, kemi konstatu se Maqedonia, dhe më thonë, me këtë deadlock-un shka u kryua me 60-60, Maqedonia vështë de facto hyri në krizë politike, e cila pa dyshim që mundej edhe të thelloj edhe më shumë. A i tha se në bisedime që kemi pasur me ndërkombëtarët, kanë rënë dakord se vendit nuk i nevojitë zgjedhje të parakoshme, duke pasur parasysh se jemi në krizë shëndetësore, energjetike dhe politike.